qëndrojmë në zbashku në atë që s'kemi nevoj të akomi me përfacus të panit, derisa pani ekziston si koalicia. Dhe më thonë, konkretisht, nuk ka arsye të shifëmi me Zotin Haradinaj, derisa ai është pjesë e koalicionit PAN. Jo, nuk kemi pas diskutime të thella për konstituim të kuvendit. Ko, unë më miu thonë, më miu të regu që na jemi unik në qëndrime dhe spekulime cilat janë në përmedja një kod gjatë se në lidhje me kontrabandimin e deputetve se janë në koalicionin ton janë të pavërteta. Dhe më thonë, nuk asë një deputet nga koalicioni jonë nuk do të merë vendime jashta asaj që ka të kërdohë mini. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.